Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falendrojmë për shëndetjet tona të sinqerta mbi të dërguarin ton të dashur, vulën e gjithë pejgamberëve, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dërgojmë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata që e ndjekin dhe e pasojnë këtë rrugë deri në ditën e Kiametit. Të nderuar besimtar, vazhdojmë mësimet tona, njihe pejgamberin alaihi salatu wasalam përmes virtyteve të tij. Ku kemi ardhur tek kapitulli i dytë, ku Imam Tirmidhiu na flet për vulën e pejgamberisë. Në dersin e kaluar në vezër, kem folur se Imam Tirmidhiu për këtë kapitull ka përmendur plot 8 hadithe, të cilat flasin për vulën e pejgamberisë. Pastaj kem treguar se a ka lindur i dërguari Allahut me vulë të pejgamberisë apo pas lindjes i është vendosur vula e pejgamberisë, pra pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj kemi treguar edhe se si dukej kjo vulë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj vazhdojmë tek pjesa e dytë e vulës së pejgamberisë, ku kemi ardhur tek hadithi i 20 prej haditheve që Imam Tirmidhiu i ka përmbledhur në librin e tij Virtytet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë hadith na tregon Ebu Zejt Amr ibn Akhtab el Ensari, i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më tha: o Ebu Zejt, afromu dhe fërkoma shpinën time. Dhe thot Ebu Zejti, kur ju afrova pejgamberit alaihi salatu wasalam për t'ja fërkuar shpinën e ti, thot me gishtat e mi ndjeva vulën e pejgamberisë. Dhe është pytur Ebu Zejdi se si dukej kjo vul, a i tha qime të tubuara u përgjith. Ebu Zejdi Lënsari u vlezër ka marë pjesë plot në 13 beteja së bashku me pejgamberin alaihi salatu wasalam. Dhe i dërguri Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasalam e kishte kërkuar, pra kishte kërkuar që Ebu Zejdi Lënsari u të i afrohej dhe t'ja fërkon të shpinën pejgamberit alaihi salatu wasalam. Djetarë të vlezër kanë thonë se mund kjo thirje e pejgamberit alaihi salatu wasalam dhe ky afrim që Ebu Zejdi t'ja fërkon të shpinën e pejgamberit alaihi salatu wasalam, kanë thonë se kjo mund këtë ndodhur për arsyrë se i dërguri Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasalam ka vrejtur se Ebu Zejdi dëshiron të sheh dhe të një vulën e pejgamberis. Për atë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasalam pra e ka thirur dhe i ka thonë: o Ebu Zejd, eja dhe fërkoma shpinën time. Disa predjetarëve tjerë kanë thonë se mund të ndodhë që i dërguri Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte ngacmuar nga kashta apo mund tjetë ngacmuar edhe prej insekteve. Për atë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kërkuar prej Ebu Zejdit që ajetja fërkon shpinën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur e kanë pyetur Ebu Zejdin se si duke vula e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai tha qime të tubuara. Pra, këto qime të tubura kanë qenë për rreth vulës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse vula e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç kemi treguar në dersit e kaluara, kemi thënë se ka qenë e ngritur, ka qenë e ngritur. Pra, asoj se çfarë përfitojmë ne nga ky hadith, o vëllezër, janë të shumtë, por prej tyre do t'i përmendi vetëm dy dobi. E para është vërtetësia vulës së pejgamberit, sepse Ebu Zejd el-Ensariu pra e kishte prekur dhe kishte pa vulën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E dyta është mirësia e Ebu Zejd el-Ensariut, të cilin e kishte veçuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kishte kërkuar që ai t'ia fërkonte shpinën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hadithin e 21 të kaptina vula pejgamberis, të cilin na e transmiton Abdullah ibn Burejde, i cili thot se e kam dëgjuar Ebu Burejden duke thënë se ditën kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, Selman el Farisiu pra kishte ardhur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një tas me hurma apo me një sofër me hurma dhe i kishtë afruar pejgamberit alaihi salatu wasalam që i dërguri Allahut hante prej hurmave të Selmonit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasalam i kishtë pytur Selmonin dhe i kishtë thonë: çfarë janë këto? Dhe Selmoni i kishtë thonë se këto janë sadaka, o i dërguri Allahut. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasalam ka thonë: largoj nga unë, sepse unë nuk ha prej sadakas.
Të nesërmen përsëri vjen Selman el Farisiu tek i dërguri Allahut me një tas apo me një sofër me hurma dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përsëri e pyet se çfarë janë këto o Selman. Thot Selman el Farisiu, këto janë dhurat për ty. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra i thiri shokët e vet dhe ai vet than prej asaj dhurate dhe pastaj thot transmetuesi i këtij hadithi i kësaj ngjarje thot pastaj thot Selman el Farisiu thot e pa vulën e pejgamberis i cili ishte mes dy shpatullave të tij dhe pastaj Selman el Farisiu e pranoi Islamin. Vazhdon transmetuesi duke e treguar këtë hadith pak më gjatë dhe thot se Selman el Farisiu ka qenë rob i një hebreu prej fisit Beni Kurejra dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte ble Selman el Farisiu prej këtij hebreu ashtë sa ka doshtaj, pra janë marrë vesh për një shumë të dërhemit për me ble Selman el Farisiu. Pastaj nuk ishte ndalur me kaq ky hebreu dhe kishte kërkuar prej pejgamberit alaihi salatu selam që të imbilën një lugin, një vend me hurma dhe pastaj që Selman el Farisiu të prista aty derisa ata fruta të japin frutin e tyre dhe të bën për të ngrën, pra të piqen. Dhe kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra e kishte pranuar edhe këtë kërkesë të këtij hebreu, të këtij hebreu. Të gjitha palmat, thot transmetuesi i hadithit, të gjitha palmat i dërguri Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka mbjellur me dorën e vet, përveç një palme. Dhe atë e ka mbjellur Omeri radhiyallahu anhu. Gjithat të tjerët i ka mbjellë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe atë që e ka mbjellur Omeri i dërguri Allahut kur e pa se ajo nuk ishte në zonë, pra ishte tharë, e kishte pyet Omerin, çfarë është kjo Omer? Thot o i dërguri Allahut, thot këtë palmë, thot e ka mbjellur unë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shkuli atë palmë të hurmave dhe e mbjelli një filiz të ri i cili po atë vit pra dha frutin e saj. Ky është hadithi që e transmeton pra ky sahabi i nderuar. Pra Selman el Farisiu vëllezër ka qenë zjarputist i cili ka jetuar në Persi, pra në Iranin e sotëm. Dhe Selman el Farisiu është një tregim shumë i gjatë se si e ka pranu Islamin dhe ka kalu në për disa etapa derisa ka mrinë Medinë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Selman el Farisiu prej Iranit, pra prej Persis, ka ardhur në Sham. Dhe prej Shamit ka ardhur në Medinë, ku ishte shitur për një hebre. Dhe Selman el Farisiu e kishte kërkuar të vërtetën dhe kishte njohuri për vulën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ai dinte se si dukej një pejgamber i Allahut, që është vula e gjithë pejgamberëve. Pra ai kishte njohuri se i dërguari i Zotit nuk han prej sadakas, han prej dhuratës dhe në shpinën e tij mesin e dy shpatullave e ka vulën e pejgamberisë. Dhe për këtë qëllim, pra Selman el Farisiu ishte larguar prej Persisë dhe kishte ardhur në Medinë. Dhe në momentin kur i dërguari Allahut të vëllezër ka ardhur në Medinë, dhe në momentin kur dy fiset, fisi Aus dhe Hazreq, jenë bërë bashkë dhe i shkon lajmi hebrejut ku ka qenë rob Selman el Farisiu, dhe ky e ndëgjon se dy fiset jenë bërë bashkë dhe është një person i cili po pretendon se është pejgamber i Zotit, dhe Selman el Farisiu pra shkon tek pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam duke i afruar një tas apo një sofër me hurma dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pyet çfarë është kjo Selman, i thot kjo është sadaka për ty. Kjo është sadaka për ty. Pra, i dërguri Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk e pyeti se çfarë lloj ushqimi është kjo Selman, sepse ai e dinte se kjo është hurm. Por i dërguri Allahut e pyeti se çfarë është kjo Selman, që jep me kuptuar se pikrisht është Selmani ai i cili e din qëllimin e dhënjes së kësaj së këtyre hurmave para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai tha, kjo është lëmosh, kjo është sadaka për ty. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, largoje këtë sepse ne nuk ham prej lëmoshës, prej sadakas. Pra kjo ishte shenja parë e cila u shfaq para Selman el Farisiut, i cili kishte njohuri për shenjat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në disa transmetime tjera ka ardhur që janë transmetime të sakta se Selman el Farisiu se i dërguri Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e refuzoi lëmoshën, por ju tha sahabëve
hani dhe ushqeheni prej saj. Pra, fjalën hadith, largoj atë, pra largoj prej meje. I dërguri Allahut i tha, largoj prej meje ose ma. Nërsa të tjerve, jepja u, sepse ata e kanë të drejtën e ngrënjes prej sadakas. Nesërmën, po të njëtën veprim e boni Selmoni, dhe po të njëtën pyetje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pyeti Selmonin, dhe i tha, kjo është dhurat për ty. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, shtroneni sofrën, dhe i urdhëroi sahabët që të gjithë së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pra të hanë prej hurmave që ishin dhurat nga Selman el Farisiu, dhe kjo ishte edhe shenja e dytë që ju shfaq pra Selman el Farisiu, dhe e treta kur e pa vulën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila ishte mbrapa krave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, andaj Selman el Farisiu e pranoi Islamin. Të ndruar besimtar, pasuesit të së vërtetës nuk i duan shumë argumente. I mjafton një argument i qartë, i sakt për të pasuar të vërtetën. Kështu edhe boni Selman el Farisiu. Pra e po ashtë i qare se kjo është shenjë, kjo është argument dhe e pranë Islamin dhe u bo musliman. Kështu du t'jenë edhe pasus të sunetit. Kur të shofin një hadith të sakt, një sunet të pejgamberit alayhi salatu wasalam, të mundohen që më herë ta praktikojnë dhe të mos pyeshin shumë njerëz për atë se çfarë kanë dëgjuar për një hoxhë të mirëfillt apo kanë lexuar nëpër librat e dietarëve të sunetit. Me një transmetim tjetër vëllezër, ka ardhur se Selman el Farisiu e kishte parë vulën e pejgamberisë mbrapa shtëpinës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur i dërguri Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte duke u kthyer prej varreve të Bekijës, pasi që kishte varrosur një prej sahabëve të tij, dhe kishte ndëjtur mbrapa shtëpinës së pejgamberit, dhe i dërguri Allahut kishte nuhatur se ai po dëshiron me pa vulën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i dërguri Allahut kishte larguar pra rrobën që kishte mbi supët e tij, dhe Selmani radhiyallahu e kishte vrejtur pra vulën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj i del para pejgamberit Zotit duke çajtur dhe duke përqafuar, dhe aty e pranon edhe Islamin. Pra sahabiu na tregon se Selmani ka qenë robi një hebreu, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte ble Selmanin prej hebreut me dirhem, me dinar, sa kishte dashur ai. Por se ky kishte vendosur edhe dy kushte. Kushti i parë, mu mbjell disa hurma, palma të hurmave. Me një transmetim kanë ardhur 200 deg, 200 palma. Me një transmetim tjetër kanë ardhur 300 palma të hurmave. Edhe këtë i kishte pranuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe i dërguri Allahut i urdhëron sahabët që të dalin së bashku me Selmanin, dhe vetë i dërguri Allahut me dorën e tij i kishte mbjellur këto 300 palma, vetëm e vetëm që sa më shpejt Selmani radhiyallahu anhu të lirohej prej robisë. Por nuk ishte vetëm ky kusht, ishte edhe kushti tretë që kishte vendosur hebreu që të punonte Selmani në ato palma të hurmave derisa të piqej fruti, pra të bëj fruti për të ngrënë, dhe kështu kishte pranuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I dërguri Allahut me dorën e tij o vëllezër i ka mbjellur gjithë palmat, pos një, ato e ka mbjellur Omeri radhiyallahu, dhe ajo palmë pra nuk e ka dhënë frutin, dhe profeti Zotit e ka pyetur Omerin, çfarë është kjo Omer? Ka thonë, ja Resulullah, këtë e ka mbjellur unë. Dhe i dërguri Zotit e ka shkullur, e ka mbjellur një filis të ri, ku mrena vitit, pra natë periud, është rritur, ka dhënë frutin dhe është pjekur edhe ajuhur. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me durët e ti, i mbjelli 300 raj, 300 palma hurma, vetëm e vetëm për të liruar Selman el Farisiun, ndërsa vlera ti jipët, si që kemi treguar, kur kemi folur për historinë e pejgamberit alayhis salam, ky është njeriu kryesor për hapjen e Hendekut, kur gjithë mushrikët, fiset arabe, u mbledhën bashkë për të sulmuar Medinën, dhe ai dha propozimin për hapjen e Hendekut, dhe u bë sebeb kjo çfarë tha Selmani, u hapë Hendeku, kështu që ju pamundsua mushrikëve Mekas të futen Medinë. Linë pytja vlezër, pse gjithë frutat e mbjellura nga dora pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
e dhan frutin e tyre. Çdo frut, çdo pemë që e mbjelli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dha frutin e saj, dietarët kanë thënë se urtësia e kësaj është për të treguar vërtetësinë se Muhamedi është i dërguar i Allahut. Dhe se ka një mrekulli dhe ka një mucize nga ana Allah të lasuar. Gjithashtu, mrekulli tjetër apo urtësi tjetër është se e vetëmja pen që është mbjellur nga Omeri nuk dha frutin. Ndërsa, momentin kër i dërguri Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e mbjelli përsëri me dorën e tij, kjo pen e dha frutin e saj po atë vit. Andaj, duart e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam o vlezër kanë qenë të bereqetshme, sikurse që ka qenë vetë i dërguri Allahut i bereqetshëm. Dobit e këtij hadithi janë shumë, mirë po ne do t'i përmendim disa për tyre. E para është qartësimi se vula e pejgamberis ka qenë e njohur edhe tek ehli kitabi. Pra, hebrenjet dhe krishterët e kanë ditur për vulën e pejgamberis dhe e kanë ditur se do del një pejgamber i cili do tjetë pejgamber i funit dhe vula e gjithë pejgamberve. E dyta është se nga shenjet e pejgamberis është se po ajo lugin e mbjellur me dorën e pejgamberit e dha frutin e saj. Dhe sot e kësaj dite vazhdon të jep frutin e saj, do më thonë ato e palma ku i ka mbjellur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E tretë është dhemshuria pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për umetin e tij dhe kujdesin që e kishte i dërguri Allahut që sa më shpejt Selman el Farisiu të lirohej prej robrisë. Hadithin e 22 që na flet Imam Tirmidhiu për vulën e pejgamberis është ajo se çfarë tregon sahabiu i nderuar Ebu Said el-Khudriu. Gjithsa, ky sahabi na flet neve për se si dukej vula pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai thotë se në shpinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishte një vulë, pra në shpinën e profetit, si cop mishi i ngritur, pra i dalluar. Dhe ne kem treguar në dersin e kaluar, kur kem folur për vulën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kem thonë se vula pejgamberit është mes dy shpatullave, dhe ajo ka qenë më afër pjesës së majt, që do thotë më afër zemrës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj çfarë thot Ebu Said el-Khudriu? Thotë si cop mishi e ngritur. Pra ka qenë si cop mishi e ngritur e dalluar prej trupit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kem treguar se kjo cop mishi e ngritur, madhësia e saj ka qenë sa një cop, sa një vezë e një plumbi. Hadithin e 23 që Imam Tirmidhiu na flet për vulën e pejgamberis është hadithi që farmeve na tregon Abdullah ibn Sergjis, i cili thotë o vlezën, erdha tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por deri sa i dërguri Allahut po qëndronte me shokët e tij. Dhe unë thot shkova mrapa shpinës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i dërguri Allahut e kuptoi qëllimin tim, pse unë shkova mrapa shpinës së tij. Dhe prej shpinës së tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e largoi petkun e tij, të cilën ai e kishte veshur. Atëherë thot ky sahabi i nderuar, thot unë e pash vulën e pejgamberit mes dy shpatullave të tij, pastaj thot duke si grusht i mbledhur, rreth tij kishte nishane sikur të ishin çiban. Pastaj thot dola para pejgamberit alayhi salatu selam dhe i thash Allahut falt, o i dërguri Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj duke thënë edhe ty të falt Allah. Thot sahabiu, thot pranishmit, kur e ndëgjuan atë se qëfar ju thash unë, më thanë se si të habitur, a kërkoj falje i dërguri Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për ty? Thash po, kërkoj falje për mu, por pastaj thot sahabiu, thot ka kërku falje dhe për juve. Edhe e lexoj fjalën Allahut tek sura Muhammed, ajeti 19, kërko falje për mëkatin tënd për të besimtarëve e të besimtarëve. Pra ky sahabi i nderuar po thot se kam shku tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por derisa i dërguri Allahut ka qenë duke ndetur me shokët e tij. Dhe thot kam shku mrapa shpinës së pejgamberit. Pra ky sahabi ka shku për një qëllim.
Edhe qëllimi i këtij sahabiu ka qenë vëllezër që ta she vulën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i dërguari i Allahut e ka vërejt dhe i ka kuptuar se ai po don me pa vulën e pejgamberisë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ikë rrobën që e ka pasur veshur dhe ky sahabi pastaj e ka pa vulën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila ka qenë mesin e dy shpatullave të tij dhe thot duke sikur grusht i mbledhur, pra sikurse një grusht i dorës i mbledhur. Dhe ne në dersin e kaluam kemi përmend hiç më pak se 4 hadithe që tregojnë se si duke vula pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjitha këto hadithe janë sakta. Një hadith i pejgamberit tregon se vula pejgamberit ka qenë sikur veza e shkurtëzës. Me një hadith tjetër ka ardhur se vula pejgamberit ka qenë sa një vezë një plumbi. Me një hadith tjetër ka ardhur se vula e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë si një copë mishi e ngritur, dhe ky i fundit që po na transmeton ky sahabi thot sigur një grusht i mbledhur. Andaj gjitha këto hadithe tregojnë se sahabët atë çfarë kanë pa dhe kanë di, atë edhe e kanë transmetuar. Do të thonë nuk ka këtu kundërshtim mes një e tjetrit. Pastaj çfarë thot ky sahabi rreth saj kishte nishan. Pra ka pas shenjë që është dallu, pra shenjë që është dallu, ngjyrë që është dallu. Edhe ngjyra vulës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kemi treguar dersin e kaluam, kemi thonë nuk ka qenë as e bardhë as i kuqe. Ka qenë mes bardhës dhe të kuqes. Pra ngjyra vulës së pejgamberit ka qenë sikurse ngjyra e trupit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj çfarë thotë? Ishte sikur çiban. Pra një pjesë e vogël e ngritur mbi lëkurë, sikurse që i themi ne lunga që të del. Kështu ka qenë ngritur edhe vula e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pastaj thot sahabiu i dola para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur i ka dal, pasi që e ka po vulën e pejgamberisë në shpinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i thash Allahu të falë, o i dërguri Allahut, mu përgjigj edhe ty të falë Allahu. Pra i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u lut për të me një lutje madhështore. Me një lutje madhështore, me lutjen që Allah i lartësuar më e fal kët sahabi. Dhe ju dini se i dërguari i Allahut nuk ka qenë mallkus. Shumë rrallë herë ka ndodhur se i dërguari i Allahut të lutej kundër dikuj. Edhe kjo lutje kundër tjetrit, djetarët kanë thënë është rahmet dhe mëshirë për të. Sikur se ka ndodhur rasti kur sahabiu ka qenë luftë, është plagu dhe ka kërkuar që merë temum, dhe ata kanë thënë se përderi sa është uj nuk ke nevoj me marë temum, është la dhe prej ftoftit madhë, plaga madhe ka vdekur. Kur i kanë tregu profetit Zotit, kanë thënë i dërguri Allah, pse nuk kanë pyet për këtë? E vran i vraft Allah. Kështu është lutë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ulemaja hadithit kanë thonë se kjo është lutje për rahmet për ta. Pra nuk është mallkim, por është lutje për të. Kur u lut i dërguari Allah dhe ky sahabiu tregoi sahabe se i dërguari Zotit ishte lutur për të, të habitur sahabët i thanë: "A kërkoj falje për ty i dërguari Allahut?" Që do thotë: "O robi i Zotit, ti ke fituar një çështje madhështore. O robi Zotit, ti je me një fitim shumë të madh, sepse i dërguari Allahut është lutur tek Allahu që Allah me të falë ty, dhe kjo është nimet shumë i madh për atë që është lutë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo jep me kuptu pra rëndësinë e madhe që e kanë pasur sahabët në lutjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ta, pra në zemrat të tyre. Dhe për këtë arsye, për këtë arsye, kur e ndëgjuan prej këtij sahabiu se është lutë për të, kanë thonë, jenë konë të habitur, pra është lutë i dërguri Allahut për ty, a i tha po, por se profeti Zotit nuk është ndalur me kaqë, pra është lutur edhe për juve, dhe është lutur edhe për juve, që do thotë se është lutur për ju, është mbështetur në fjallën Allahut të kësurja Muhammed, ajeti 19, ku thot Allahu i lartësuar i drejtohet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kërko falje për mëkatin tënd,
për të besimtarëve e të besimtarëve. Pra, i dërguari Allahut me të vërtetë është lutur për besimtarët dhe është lutur edhe për besimtarët. Të ndruar vlezër, kjo është ajo që Imam Tirmidhiu i ka përmendur në këtë kapitull, pra këto 8 hadithe që flasin për vulën e pejgamberisë. Andaj është obligim prej nesh që ne të bazohemi në atë se çfarë është vërtetuar prej haditheve të sakta se si duke kjo vul, e jo të kapemi pas haditheve të dopta, të trilluara, kur kemë treguar, kemë thënë se kanë thënë se kjo vul është me ngjyrë të zezë, kjo vul është me ngjyrë të gjelbërt e kështu me radhë, por jemi të obliguar të ndjekim atë se çfarë është transmetuar prej haditheve të sakta. Për fund është pyetur Hafidh Burhanuddin al-Halabi se a është vula e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej veçorive që është veçuar vetëm i dërguari jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam apo gjithë pejgamberët e Allahut kanë pasur vul? Pra, a është veçuar i dërguari Allahut me vul të pejgamberisë që e ka pasur mes dy shpatullave apo gjithë pejgamberët e Allahut kanë pasur vul? Ky dietar i madh thot ajo qëfar kam lexu dhe ajo qëfar kam dëgju prej haditheve të sakta është se vullën e pejgamberis mes dy shpatullave e kam bartur vetëm pejgamberi yni dashur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e kam bartur vullë e gjithë pejgamberve Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj pra vullën e pejgamberis në mesin e dy shpatullave është vetëm i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili e kam bartur dhe jo edhe pejgamber tjerë. Prej këti hadithi o vlezër nxjerrim dobit shumë të mirë, po unë do t'i përmendi dy prej tyre dhe do ta përfundojmë edhe këtë kapitull me shpresë që në dersin e radhës do të flasim për kapitullin i tretë ku autori pra Imam Tirmidhiu na flet për flokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj prej dobive të këtij hadithi është pra favori dhe mirësia e Abdullah ibn Sergjis, ku për të u lut pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me falje nga Allahu, dhe e dyta është thjeshtësia e këtij sahabiu Abdullah ibn Sergjisit, i cili e pa veten e tij një sikurse të gjithë besimtarët, duke mos e veçuar veten e tij prej sahabëve të tjerë, prej besimtarëve të tjerë, kur i tha se është lutur i dërguari Allahut për ty, tha është lutur për mu, edhe është lutur edhe për juve, edhe argumentoj me fjallën Allahut të kësurja Muhammed kërko fale për mëkatin tënd, për të besimtarëve e të besimtarëve. Ky është dersion për sonte të lusim Allahun të na falë dhe më shiron me shpresë që takomi në dersin e radhës, ku do të flasim për kapitullin e tretë, flokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah i shpërblet për ndëgjimë.